aktiviteti kulturor i përgatitur nga Orkestra Frymore Durrësit, Kori i të Rinjve, si dhe solistë e kërcimtar të qytetit, ishte një tjetër aktivitet kushtuar festave të nëntorit në Durrës. Koncerti këngët e vendit tim solli për publikun disa nga këngët më të bukura të muzikës shqiptare. Në këtë koncert, sipas organizatorëve, synimi ishte që të këndohi vetëm shqip. Pak po e sigurt është programi special me perla nga muzika shqiptare, kryesisht nga festivalet e radio televizionit ndër vitet, do fillojë që nga festivali i katërt e deri tek këngë e viteve 2000. Ne sonte të flasim vetëm shqip. Atëherë sot kemi një mix nga të rinjt, solistë dhe kori që përbohet nga 14 deri 25 vjeçar, fitues të audicioneve, do të shikoni se sa të rinjt të talentuar do të kemi sonte, sa të rinjt talentuar ka qyteti. Dhe gjithashtu duhet falenderoj Orkestrën Frymore të qytetit që na ka dhënë eksperiencën e tyre profesioniste, siç tha me moshat ndër më të mëdha, ende të punësuar të instrumentistëve në Durrës. Kemi kënaqësinë të ndjekim këta të rinjt të talentuar, të cilat vajzat që do këndojnë sot edhe një pjesë nga repertori ynë muzikor që këndohet shqip. Këto janë këngët më të bukura të këtyre viteve, dhe më përpara, të cilat sjellin dhe një frymë dhe atmosferë për sa i përket edhe festave. Dhe shpresoj që të dalë sa më mirë. Patjetër, vajzat kanë gati një muaj që përgatiten për sot, me përkushtim dhe pasion dhe nga mësuese Ariana Gjergji, që gjej rastin që ta falenderoj sot, dhe besoj që sot do shkëlqejnë. Pjesë e korit të fëmijëve u përzgjodhën të rinjë të reja të Durrësit që kaluan në raundin e parë të përzgjedhjes së audicioneve të hapura që u organizuan në fund të muajit tetor.